këtu është detergjenti të cilin 47 vjeçari besnik Idrizi e ndante në për këto kuti shampos dhe të cilat pasi i vendoste dhe etiketat për kace i shpërndante për originale në marketet e kryeqytetit ku mund t'i blente kushdo nga qytetarët. Aksioni më i fundit i antikrimit financiar të policisë të Tiranës zbuloi bazën e cila ishte në banesën e 47 vjeçarit dhe sekuestroi të gjitha materialet në cilësinë e provës materiale. Agjentët e antikrimit financiar e kanë kapur në flagrancë besnik Idrizin, teksa mbushte bidonat me detergjent dhe u vinte etiketat e fabrikave të njohura për cilësinë dhe garancinë e këtyre produkteve. Sipas policisë, baza e falsifikimit të detergjentëve në banesën e 47 vjeçarit në rrugën Ferit Xhaiku funksiononte prej më shumë se një viti, ndërsa nuk bëhet e ditur nëse do testohen për rrezikshmërinë që paraqesin për shëndetin, apo se çfarë do të bëhet me detergjentët dhe shampot që Idrizi kishte shpërndarë në marketet e Tiranës.